Today's lesson is a little different. It's not a conversation, but it's a letter. A young woman named Sofia has been visiting Albania for 2 weeks. She's writing a postcard to her grandmother back home, sharing her travel memories. Let's read her letter together, first in Albanian, then in English, and then both sentence by sentence. So we'll take our time. Let's begin. E dashur gjyshe. Përshëndetje nga Shqipëria. Këto 2 javë kanë qenë të mrekullueshme. Kam udhëtuar nga veriu në jug dhe kam parë vende të mahnitshme. Fillova pushimet e mia në Tiranë, kryeqyteti i Shqipërisë. Është një qytet plot jetë, me njerëz shumë miqësor dhe shumë kafene. Çdo mëngjes pija një kafe ekspres në një lokal të vogël pranë sheshit Skënderbej. Pastaj vizitova bunkart dhe muzeun historik kombëtar. Ishte shumë interesant të mësoja për historinë shqiptare. Pas disa ditësh në Tiranë, udhëtova drejt Beratit, qytetit të 1000 dritareve. Rrugicat me kaldrëm, shtëpitë e bardha dhe kalaja në maj të Kodrës më lanë pa fjalë. Në darkë, hëngra tavkosi dhe një ëmbëlsirë të quajtur trileçe. Ishte një nga vaktet më të shijshme që kam provuar ndonjëherë. Më pas shkova në jug, në rivjerën shqiptare. Plazhet janë të kristalta dhe ngjyra e detit është blu e thellë. Qëndrova disa ditë në Dhërmi dhe pastaj në Sarandë. Çdo mëngjes shëtisja përgjatë Bregdetit dhe shijoja diellin. Në mbrëmje shikoja perëndimin e diellit me një akullore në dorë. Këtu njerëzit janë shumë mikpritës, gjithmonë buzëqeshin dhe të ndihmojnë me kënaqësi. Një nga ditët më të bukura ishte në Ksamil, një fshat pranë Sarandës. Uji është aq i pastër sa mund të shohësh peshqit duke notuar. Hëngra peshk të freskët në një restorant buzdetit. Kamarieri më solli edhe një gotë vere nga kantina lokale. Gjithçka ishte perfekte. Ushqimi, pamja dhe qetësia. Tani jam në Gjirokastër, një qytet i lashtë me shtëpi guri dhe rrugë të pjerta. Kam vizituar Kalan e Madhe dhe më pëlqeu shumë pazari i vjetër. Bleva disa suvenire të punuara me dorë për ty, gjyshe. Do t'i sjell kur të kthehem. Kam bërë shumë foto të maleve, të detit, të njerëzve që punojnë në treg. Shqipëria është e vogël, por plot surpriza. Kam mësuar disa fjalë shqip gjithashtu. Faleminderit do të thot thank you dhe bukuri do të thot beauty. Të gjithë më ndihmojnë kur përpiqem të flas shqip dhe qeshin me mirësi. Pushimet po mbarojnë, por do t'i mbaj gjithmonë në zemër këto kujtime. Do të doja shumë që një ditë të udhëtonim bashk këtu, gjyshe. Të përqafoj fort dhe të dërgoj shumë dashuri nga Shqipëria. Me dashuri, Sofia. Very well, let's see now in English. Dear Grandma, greetings from Albania. These 2 weeks have been wonderful. I traveled from north to south and saw amazing places. I started my vacation in Tirana, the capital of Albania. It is a lively city with very friendly people and many cafes. Every morning I had an espresso coffee in a small cafe near Skënderbej Square. Then I visited Bunkart and the National History Museum. It was very interesting to learn about Albanian history. After a few days in Tirana, I traveled to Berat, the city of 1,000 windows. The cobblestone streets, white houses, and the castle on top of the hill left me speechless. For dinner, I had tavkosi and a dessert called trileçe. It was one of the most delicious meals I ever tried. Then I went south to the Albanian Riviera. The beaches are crystal clear and the sea is a deep blue. I stayed for a few days in Dhërmi and then in Saranda.
Every morning, I would walk along the coast and enjoy the sun. In the evening, I would watch the sunset with an ice cream in my hand. The people here are very hospitable, always smiling and happy to help you. One of the most beautiful days was in Ksamil, a village near Saranda. The water is so clear that you can see the fish swimming. I ate fresh fish in a restaurant by the sea. The waiter even brought me a glass of wine from the local winery. Everything was perfect, the food, the view, and the tranquility, or the peace. Now I am in Gjirokastër, an ancient city with stone houses and steep streets. I visited the big castle and I really liked the old bazaar. I bought some handmade souvenirs for you, Grandma. I'll bring them when I get back. I took a lot of pictures of the mountains, the sea, the people working in the market. Albania is small but full of surprises. I learned a few Albanian words too. Faleminderit means thank you and bukuri means beauty. Everyone helps me when I try to speak Albanian and they laugh with love or with kindness. The holidays are coming to an end, but I will always keep these memories in my heart. I would love for us to travel here together one day, Grandma. I hug you tightly and send you lots of love from Albania. With love, Sofia. Now that you've heard it once in Albanian and then in English, let's try to separate it sentence by sentence, Albanian and English. E dashur gjyshe, dear Grandma. Përshëndetje nga Shqipëria, greetings from Albania. Këto 2 javë kanë qenë të mrekullueshme. These 2 weeks have been wonderful. Kam udhëtuar nga veriu në jug dhe kam parë vende të mahnitshme. I've traveled from north to south and seen amazing places. Fillova pushimet e mia në Tiranë, kryeqyteti I Shqipërisë. I started my vacation or holidays in Tirana, the capital of Albania. Është një qytet plot jetë, me njerëz shumë miqësor dhe shumë kafene. It's a lively city, full of friendly people and many coffee shops. Çdo mëngjes, pija një kafe ekspres në një lokal të vogël pranë sheshit Skënderbej. Every morning, I drank an espresso in a small cafe near Skanderbeg Square. Pastaj vizitova bunkart dhe muzeun historik kombëtar. Ishte shumë interesant të mësoja për historinë shqiptare. Then I visited Bunkart and the National History Museum. It was very interesting to learn about Albanian history. Pas disa ditësh në Tiranë, udhëtova drejt Beratit, qytetit të 1000 dritareve. After a few days in Tirana, I traveled to Berat, the city of 1,000 windows. Rrugicat me kaldrëm, shtëpitë e bardha dhe kalaja në maj të kodrës më lanë pa fjalë. The cobblestone streets, white houses and the castle on the hill left me speechless. Or without words, literally, pa fjalë. Në dark, hëngra tavkosi dhe një ëmbëlsirë të quajtur trileçe. For dinner, I had tavkosi and a dessert called trileçe. Ishte një nga vaktet më të shijshme që kam provuar ndonjëherë. It was one of the most delicious meals I've ever tried. Më pas, shkova në jug, në rivjerën shqiptare. Then, or afterwards, I went south to the Albanian Riviera. Plazhet janë të kristalta dhe ngjyra e detit është blu e thellë. The beaches are crystal clear and the sea is a deep blue color. Qëndrova disa ditë në Dhërmi dhe pastaj në Sarand. I stayed a few days in Dhërmi and then in Saranda. Çdo mëngjes shëtisja përgjatë bregdetit dhe shijoja diellin. Every morning I walked along the seaside and enjoyed the sunshine. Në mbrëmje, shikoja perëndimin e diellit me një akullore në dorë. In the evening, I watched the sunset with an ice cream in my hand. Këtu njerëzit janë shumë mikpritës. Gjithmonë buzëqeshin dhe të ndihmojnë me kënaqësi. The people here are very hospitable. They always smile and help you gladly. Një nga ditët më të bukura ishte në Ksamil, një fshat pranë Sarandës. One of the most beautiful days was in Ksamil, a village near Saranda.
Uji është aq i pastër sa mund të shohësh peshqit duke notuar. The water is so clear that you can see the fish swimming. Hëngra peshk të freskët në një restorant buz detit. I ate fresh fish at a restaurant by the sea. Kamarieri më solli edhe një gotë vere nga kantina lokale. The waiter also brought me a glass of wine from the local vineyard. Gjithçka ishte perfekte. Ushqimi, pamja dhe qetësia. Everything was perfect. The food, the view, and the peace or tranquility. Tani jam në Gjirokastër, një qytet I lashtë me shtëpi guri dhe rrugë të pjerta. Now I'm in Gjirokastër, an ancient city with stone houses and steep streets. Kam vizituar Kalan e Madhe dhe më pëlqeu shumë pazari I vjetër. I visited the big castle and I really liked the old bazaar. Bleva disa suvenire të punuara me dorë për ty, gjyshe. I bought some handmade souvenirs for you, grandma. Do t'i sjell kur të kthehem. I'll bring them when I come back. Kam bërë shumë foto, të maleve, të detit, të njerëzve që punojnë në treg. I've taken many photos of the mountains, the sea, and people working at the market. Shqipëria është e vogël, por plot surpriza. Albania is small, but full of surprises. Kam mësuar disa fjalë shqip gjithashtu. I've learned a few Albanian words too. Faleminderit do të thot thank you dhe bukuri do të thot beauty. Faleminderit means thank you and bukuri means beauty. Të gjithë më ndihmojnë kur përpiqem të flas shqip dhe qeshin me mirësi. Everyone helps me when I try to speak Albanian and they laugh kindly. Pushimet po mbarojnë, por do t'i mbaj gjithmonë në zemër këto kujtime. The holidays are ending, but I'll always keep these memories in my heart. Do të doja shumë që një ditë të udhëtonim bashk këtu, gjyshe. I would love for us to travel here together one day, grandma. Të përqafoj fort dhe të dërgoj shumë dashuri nga Shqipëria. I send you a big hug and lots of love from Albania. Me dashuri, with love, Sofia. Very well, here's a list of useful words and phrases for you. We only have words here, but I've kept the title of phrases. Okay, pushime, holiday. Pushime. Udhëtim, trip. Udhëtim. Qytet, city. Qytet. Fshat, village. Fshat. Plazh, beach. Plazh. Mal, mountain. Mal. Det, sea. Det. Diell, sun. Diell. Shëtitje, walk. Shëtitje. Qetësi, peace or tranquility. Qetësi. Mikpritje, hospitality. Mikpritje, literally guest waiting, to wait for guests. Cafe express, espresso coffee. Cafe express. Ver, wine. Ver. Peshk, fish. Peshk. Souvenir, souvenir. Souvenir. Fotografi, photo. Fotografi. You can also say photo. Kujtime, memories. Kujtime. Bukuri, beauty. Bukuri. Ju përqafoj, I hug you, or I send you a hug when you're writing a letter. Ju përqafoj. And me dashuri, with love, me dashuri. And that was Sofia's postcard from her holidays in Albania. Hopefully, through her words, we can feel the beauty, warmth, and flavor of Albanian life. If you ever visit Albania yourself, don't forget to write your own
kartolin nga pushimet, postcard from holidays. If you like this video, please hit the like button and subscribe for more daily videos. And if you're serious about becoming fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I'll see you in our next video.